Edhe këtë e vlerësoja shmas. Jo vetëm ata që janë sot me flokë bardha, kanë themeluar partinë tonë tu, kanë dhënë një pjesë të madhe, dedikuar një pjesë të madhe të jetës, energjisë, kohës tyre, po dhe ata që janë më të rinjtë, edhe që sapo janë bashkuar me familjen tonë. Ne funksionojmë si në shtëpi, më të rriturit kujdesen gjithmonë që shtëpia mbi emri i familjes të vazhdojë këtë një racë që është ndoshta edhe më e mirë, edhe më e aftë. Edhe kështu funksionon edhe familja jonë e madhe. Kështu që për gjithë ju që jeni freshistë dhe sa jeni bashkuar, keni bërë zgjedhjen e duhur dhe keni ardhur te familja që nuk tradhon kurrë, te familja që të mbështet gjithmonë edhe kur ti devion, edhe vendos të rikthesh, ashtu siç po bëjmë këto ditë që familjen tonë janë rikthyer edhe çam, edhe ata që kanë qenë deri dje me LSI-n, në një familje të madhe dhe falim dhe harrojmë, po ngelemi familje e madhe. Edhe nuk ndrohemi me asnjë familje tjetër që bën eksperimentin politik në Shqipëri. Kështu që vlerësoj jashtë masa. Po sidomos për ata që janë ashti i partisë tonë. Duke filluar nga Gimi kryetarin, vjen mirë që të rishoh prap, edhe nga të gjithë kolegët e tjerë që kanë marrë përsipër të drejtojnë skuadrën tonë, betejën tonë në secilin prej fshatrave, lagjeve dhe komuniteteve tona. Kjo është ndoshta zgjedhja ose betejë më e vështirë që kemi pasur një herë. Më e vështirë. E thashë edhe në Rrogozhin, po e them edhe këtu. Betejë si ajo 2013-s ne kemi bër. Pra ne ishim në opozitë vitet 97-98, erdhëm dhe gjetëm vendin siç e gjetëm 2013-ën, shkatruar ekonomikisht. Betejë si e 2017-s kemi bër. Kemi pas parti si LSI-a që shkonin e dridhi një herë këtej, një herë andej. Pra kaos politik me pazargji ne kemi bër. Beteja. Edhe i kemi fituar. Edhe 2017 ishte e ngjashme si këto beteja të tjera. Kjo tani është komplet ndryshe. Se ne betejë me tërmetin dhe betejë me pandeminë, të paktën 100 vitet e fundit nuk kemi bërë. Pra nëse kishim nusëruar përpara për betejën e 2013-2017, si forcë politike në memorinë e saj, për një betejë me natyrën, me fatkeqësitë kësaj përmase, nuk kishim bërë. Nuk kishim bërë. Prandaj them që kjo është një betejë e vështirë për disa aspekte. Spari nuk është fushata e zakonshme. Ku ti del bën miting me tubime, me flamuje, me slogane, nuk është e tillë. Fushata do jetë fushata më e pazakonshme njëherë se do jetë e gjitha në nivel kapilar, njëri me njëri. Por ndoshta është dhe fushata më e bukur, ndoshta. Unë gjithmonë mendoj që në çdo fatkeqësi ka një mundësi. Ndoshta është dhe fushat më e vërtet kjo, sesa ajo me slogane dhe me platforma, edhe me mitinge dhe me ulërima, edhe me brorima. Ndoshta kjo është më e sinqertë, ku e shef tjetrin sy, edhe i bisedon dhe i pleqëron këto gjëra. Është tjetër gjë ti është partia e Lulbashës, ku ai del dhe s'ka çfarë thot. I thosht ai gazetarit, "Më thuaj mor vëlla një shkollë, jo po jam bër shumë. Më një më thuaj një shkollë që ke bër, një gozhd që ke ngul Tiranë." Kurse ne kemi edhe çfarë themi, ne jo vetëm dim të komunikojmë dhe jemi të njerëzishëm, nuk jemi të dhunshëm, nuk rrahem njerëj, nuk diegim, nuk shkatrojmë. Pra dhe stilin e kemi të mirë, por dhe substancën e kemi të mirë, kemi çfarë themi. Kemi çfarë themi gjithë ato punë që janë bërë. Por besoj që prej kësaj mundësie për të komunikuar me njerëzit, kjo do dhe shumë energji. Shumë energji. Është më kollaj të bësh një miting në qendër të Gocës, është më vështirë të kosh shtëpi në shtëpi, ta bësh të censusin, pra të shkosh të kontaktosh me njerëzit. Edhe në mos i zgjidhim dot gjitha hallet që thamë drejtimi, ne mund ta çajmë hallin. Është më se normale për një parti që është e moralshme, thotë po më vëlla ke drejt. Kemi bërë 5 gjëra, na kanë ngelë 5 për të bërë. Gjasat janë që ai që bën 5 bën 10. Gjasat janë që ai që ndërton 9 shkolla bën 10-10. Ai që ndërton 99 rrugë bën 100-100. Ai që bën 999 shtëpi bën 1000-1000. Po ai që nuk kujtohet dot për një shkollë, për një shtëpi, për një rrugë, ai s'bën dot asgjë. Kështu që është më se normale më që ne të shkojmë dhe t'ju themi njerëz orë ndjes, ndjes më se kush e kishte menduar kur filloi ky mandat që do kishim pandemi, që kishte 100 vjet pa e pa bota. Kush e mendonte që ne do kyçeshim me muaj të tërë dhe pa dal dot në punë? Kush e mendonte më që do binte një tërmet, pastaj një i dytë, një gjë që s'ishte parë ndonjëherë. Por ne ja ku jemi këtu, ja deti atje, Italia përballë, 40 vjet ka potenca, janë akoma nëpër kontener. Ka 11 vjet Aquila. Akoma në kontener, ka 4 vjet Amatrice. Akoma në kontener. Nuk po them që ne jemi të parët në botë. Thjesht po them për një vend modest, krahasuar me një vend të G7-s, kemi bërë më shumë shtëpi në një vit se ç'kam bërë atje në shumë vite të tjera duke i pasur dhe mundësitë. Ky mandat është instrument për të mbaruar këtë punë. Filloi vaksinimi. Kur s'kishte vaksina, i thoshin në Tiranë, "Kush vaksina? Tani që erdhi vaksina, ku e morë vaksinën?" Tash që e mori vaksinën është trego kush frigoriferi. Pastaj trego agët, gjithë muhabet e kalamajsh. Hipset vrava, zbritset vrava, po ajo që njerëzit do mbajnë mend është që kur është Partia Socialiste në pushtet, mund të bjerë Qameti, mund të bjerë Tërmeti, mund të bjerë pandemia, vendi ka Zot. Shteti ka qeveri, qyteti ka kryetar. Kjo është më e rëndësishme.
Ndërkohë që imagjinoni të binde tërmeti dhe të ishte luli në 3:54 të mëngjesit. Ai në atë orë, jo që kishte në gjumin, ai në tor kthehet në anën tjetër. Të zgjohej ai në orën 11 si zgjohet për ditë, edhe të vinte po në atë të kishim marr fund. Por ama shteti që ngrihet në këmbë për minuta. Shteti dhe kryeministri që lëviz çdo gurmër, njofje personale, njofje politike, të partive si motra, të njerëzve që mund të kishte takuar rastësisht, më sillni vaksinën. Po këtë pra, këtë kjo është diferenca. Kjo është diferenca. Ne nuk I kemi në dorë fatkeqësitë. Po kush prej nesh ka fuqinë të ndaloj përmbytjen apo të ndaloj pandeminë apo tërmetin dhe nuk e bën. Po s'ka, nuk e dim ku është ai butoni, se nuk varet, nuk është njerëzore. Ajo që është njerëzore është si sillemi ne kur ndodh diçka e tillë. Ata ankohen për përmbytjen, po një protest e Partisë Demokratike në Tiranë shkatron më shumë qytet dhe ka më shumë dëm financiar se përmbytja. Një djegje e tyre në Tiranë dhe një vandalizim I tyre na kushton më shumë se ngrica dhe gjithë aksidentet që mund ndodhin për ngricës. Kur të bie tërmeti në parti, si që ka rënë LSI-s, kur të bie ngrica morale dhe dimri dhe acari moral, si që ka rënë PD-s, kur të bie fatkesia e ngatrimit të kauzave patriotike me pazaret politike si që ka ndodhë PD-jus, ky po është problem. Gosa është shembulli tipik çfarë bëjnë socialistët kur janë të bashkuar, çfarë bëjnë socialistët kur janë të angazhuar. Njerëzit nuk janë prej çeliku. Njerëzit nuk janë prej mermeri. Njerëzit skaliten si metali, si guri, nga një njeri tjetër. Pra ti jep formë mendimit që dikush ka, nga kontakti që kemi atë. Dhe fakti që këtu është kthyer një bastion I djathtë në një forcë frymëzuese të Partisë Socialiste, majtas, është shpjegimi. Do thotë që njerëzit këtu kanë kalu mjaftueshëm kohë me njerëzit e tjerë dhe I kanë bindur për t'u thënë Po si more ankoheshim nga Enveri, po në moshën që vdiqe Enveri, Saliu do të kthehet për herë të tretë. Këtu nuk është habi që ka Didon Rama për herë të tretë. Këtu është habi që do të kthehet dikush në moshën e Enverit që ankohej nga Enveri për herë të tretë. Saliu, rikthimi I tretë I Saliut. Djegur e shkatruar, shumicën e gjysheve nënave të këtij vendi I veshin me zeza herën e parë, erdhi herën e dytë e la dras ekonominë, tani do të vi për herë të tretë. Dhe pjesa më e madhe ju të freshit, ju keni lindur Pas e Saliu kështë arë për të dytë. Do më thënë, imagino për qa për flasë. Më dhe për njerës të cilët duan të ambajnë peng të vënd. Dhe gosa shëmbullë, se kanë qenë ata në pushtet, se kanë qenë socialistët në opozit, është punuar me njerësit. E kemi arritë rezultat. Tani është momenti për ta thellu këtë rezultat. Tani që të gjithë të tjerët, LSI-ja është përbër kokoshi një thelë. PD-ja ka humbë komplet busullë. Do më thënë, Ti jesh sot me PD-n, duhet të jesh njeriu më I fyer në botë, sepse ti rri dhe pret, dhe ndërkohë është caktuar deputet Fatmir Mediu I Gërdecit dhe ai PD rri dhe pret. Është caktuar deputet Nard Noka dhe ai I PD-s rri dhe pret. Është caktuar deputet Dashej, ai I PD-s rri dhe pret. Pra ti jesh sot me PD-n, duhet të jesh njeriu më I fyer nga partia jote, sepse kanë zënë gjithë vendet këta që I kanë qenë meme deri dje. Pra të gjithë memet po kandidojnë këto karikaturat e Instagramit, po kandidojnë për deputet. Dhe ai që është I PD-s rrin ngrohet ndjell se ai do e marrë vesh I fundit. Pse duhet të jetë dikush ngos me PD-n kur fyhet në këtë mënyrë? Pse duhet të jetë dikush në kavaj me PD-n? Pse duhet të jetë dikush në Rogozhin? Pra, din të gjithë aleatët pa asnjë vot kush do jetë në listën e PD-s përveç PD-s. Atëherë ky është momenti për të folur me ata shokët tan. Mund të ketë njerëz që thonë, apo ne ata të PD-s I kemi qasur një herë. Po pse më vë? Ta komshit tani, kurshit tani, ca I kemi në punë, ca I kemi në lagje, duhet me folë dhe me ata. Në moment që partia I tyre ka braktisur, po të vinë më në shpinë tonë, ka vënd. Të vinë më në shpinë tonë, se nuk janë armish ta, nuk janë hasmi. Kam pasur atë ide fikse, por PD-ja sot, së është më PD-ja Gramos Pashkës, nuk është më PD-ja Gens Rullis, së është më PD-ja intelektualve, është PD-ja e një grupi familjar, I cili vitin e pandemis dhe vitin e tërmetit shtoi shpinë dhe pasurinë. E bën dot njëri normal këtë? Tani që ata janë komplet falimentuar moralisht, kush është realisht me PD-n këtu, duhet të çmlidh mua me këta. Çmlidh mua me Fatmir Gërdec. Çmlidh mua me Nard Noka. Ju jeni brezëri, ju jeni rreshti dytë. Nard Noka ka pas qenë ky I memeve, ka pas qenë ministër shëndetësore. Bëheshin plerat mullar në spital. Ishte vendi ku Bashkia e Tiranës ka kap më shumë qenë rrugësh në spital. Në spital ore. Imagjinoni ti ishte ai sot. Tash ky bëhet deputat. Dhe I Partisë Demokratike rrinë ngrohet në diell sepse këta I zunë vendet dhe PD-ja do shkojë të punojë për këta, për Memet.
Partia e tyre është bërë 5 sopash. Josefina, partim vete. Astrid Patozi, partim vete. Bamir Topi, partim vete. Rudina Ajdari, partim vete. Murizi, partim vete. Pra ata janë shpartaluar, jo vetëm moralisht, për janë shpartaluar dhe nga ana sasiore. Kështu që kush në gos ka lidhje me këto lojra? Të vinë më, si që ta kanë ardhë shumë të djathë. E njëta gjë ndodhë me Lesin. Me që shoftërin këta dhe më frimëzojnë, më kujtojnë. Takimet e Monikës të oshen, si mund t'i është një iri dhe t'u është duhet t'pi dy kafe në ditë. Përse ma ambicia një triu kjo është, t'pish një kafe? Në më thonë, është reduktuar ambicia e kësaj partisë madhe të presidentit edhe të Monikës, është reduktuar sa një filxhan. Ne kemi ambicia si do qajat rruga që t'lidhemi nga Kashari, direkt, Gos, Rogozhin, dhe kjo t'bët lagje Tiranës. Kjo është ambicia. Po të thua është ti, unë duhet t'pide një kafe në ditë? Do më thënë, e kuptoni kusht reduktuar ajo parti që kishte ministrë, po dhe ata ka nikur. Do më thënë, kanë ngelur vetëm disa kushërit e fisit tyre, duan të bëjnë ata parti, dhe duan të jenë ata guri peshës nga shkon pushteti. Larkë qoftë, ngelimi me dorë tyre. Dhe është lajmë shumë i mirë që masivisht Lësia e Gosës është bashkuar me ne. Edhe duhet i pranojmë. Çka kanë qenë mërë socialistë që devijuan një moment, menduan që ajo ishte idealizmi, kur e kuptuan që ishte një SHPK familjare, po kthehen në shpinën e tyre, duhet i pranojmë, besomni për këtë. Përmendët çamët. Çamët e vërtet kanë ardhur me ne tani. Çamët e vërtet kanë ardhur me ne tani. Nuk është çami një parti që i ka ngel vetëm logoja dhe thot kush vendim në parlament, kush vendim në listë dhe për vendin e listës është gati të shkojë me ata që firmosin detin. Po sigurisht mund të shkojë PDU-ja me Lul Bashin që firmosi detin. Pa tërë të rrah gjithë kauzat çamë, për çfarë je? Po nuk janë ata çamët e vërtet. Çamët e vërtet janë bashkuar me ne në Gos, në Rogozhin, në Kavaj, në Peqin, në Cërrik, në të gjithë ato zona ku komuniteti çam ka kuptuar që vetmja parti patriotike është Partia Socialiste, është bashkuar me ne dhe do vazhdoj të bashkohet me ne. Edhe unë besoj fort që këtu në Gos, siç kemi bërë kthesën, ne duhet ta kthejmë tani në bastion. Pra, ishte bastioni PD-s, doli Partia Socialiste forcë parë, tashi unë besoj me gjithë të prurje që kemi pasur dhe nga forcat e tjera, po sidomos nga trind. E dini ju çuna dhe gocat e rinj, po të kishte parti të grupmoshës tuaj, pra të grupmoshës 18 deri në 35 vjeç, ajo që sipas Kombeve të Bashkuara quhet Rini, do ishte partia numër 1 në Shqipëri. Se ka më shumë antar kjo grupmosh se çka Partia Socialiste, që është partia më e madhe politike. Pra ju do ta mendoni veten sikur jeni partinë vetë, po jo le të themi për politik, po si grup. Atëherë nëse vetmja forcë që ka bërë për Rinin, pak të universitetit, që uli çmimet, të gjitha bursat që sot jepen për ata që janë me 10-ta, duke filluar nga ne Bashkitë Tiranës dhe duhet ta bëjmë në Rogozhin. Sidomos edhe ata që janë në 9-vjeçare dhe në gjimnaz me 10-ta, edhe atyre duhet fillojmë t'u japim. Ndoshta jo sa në Tiranë, po fillon diçka modeste për të promovuar të mirën, edhe për të thënë, në vërtet s'kemi kushte për të bërë gjithë ato investime që thotë Gimi deri në datë 25. Por ne për evlatin ton, siç themi në shtëpi, për fëmijën ton, ne nuk kursejmë. Dhe ne për ata që janë më të mirët mes nesh, ne do t'i frymëzojmë e do t'i promovojmë. Kështu që për gjitha këto arsye, unë besoj që kjo rritje që shoh në Gos, se shoh statistikat, ndoshta nuk i di gjithë muhabetet me detaje, por kur ti shef numra thotë kjo rritje nga dikush ka ardhur, nga partia e këtyre që janë partia më e madhe, që është grupmosha atyre që votojnë për të parë, dhe nga partitë tjera që kanë devijuar, po si librat e shenjtë, si Bibla e Kurani, djali i Plank Prishës. Iku për plasit derë në shpis, iku babë dhe se zdu, vajti shëtiti botën dhe kuptoj që si familje jo të s'ka. Dhe baba e priti krahapo. Kështu që dhe këta që ndër vite mund të kenë ikur në forca të tjera, po shqiptar janë, gjaku ynë janë. Janë mashtruar përkohësisht, ndihen të fyer nga parti që nuk i qëndrojnë kazave, nuk mbajnë premtimet, trathojnë vendin, trathojnë çdo parim, djegin qytetin. Si mund thuash un jam patriot dhe të djegësh Tiranën? Si mund thuash jam patriot dhe un djeg goma të bllokoj rrugën? Si mund thuash jam patriot dhe shkon shkatron këndin e lodrave? Pastaj ti dëgjosh tani ne dënojmë të sulmin në Amerikë. Po ti e bën këtë sulm në Tiranë çdo muaj, çfarë po thua? Tani e tha tieni, po e them dhe unë në fund. Kemi 99 ditë. E di si iki 99 ditë fluturojnë. Pra mendojeni që koha është aq e kufizuar sa koha një sprinteri që të bën një sprint. Pra kemi hyrë 100 metrat e fundit. Tani, kjo puna jonë është si maraton. Është si maraton. Dhe në 4 vjetë, avash, kemi regullu organizatat, kemi bërë edhe bashkë kryetaret, kemi punuar me forumin e gruas, me forumin e rinis,
ka qenë le të themi xhiroja kryesore maraton. Tani jemi në fund ke xhiro e fundit. Tani jemi në fund ke finishi. Kështu që tani ke finishi është sprint. Domthonë çfarë energjia ka ngelur duhet ta shkarkojmë deri në datën 25 prill. Po unë besoj që me këtë aleancë që kemi, Tiranë, Rogozhin, me një kryetar të ri i partie, me zëvendësministrin që do jetë nesër deputeti i ardhshëm, me lidhjen sidomos në Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, aty ku kuptova që kishit edhe nevoja tuaja më të mëdha në energji dhe në infrastrukturë, kemi bërë një kombinim fitues. Ju falenderoj të gjithëve me zemër, shumë faleminderit.